Një, dy, tre pako nga Temu. Haul me 0 euro produkte nga Temu. Marrëm katerin ton të vogël edhe fillojmë t'ju tregoj çfarë kam zgjedhur unë. Produkti i parë që do ju tregoj është zgjidhja ideale për të organizuar hapësirën tuaj poshtë lavamanit. Ka një strukturë metalike të qëndrueshme, dizajni me ndarje të lëvizshme dhe sistem tërheqës për akses të lehtë në çdo produkt. Perfekt për detergjentët, pastrues dhe aksesor, sepse një shtëpi e rregullt fillon nga detaje. Produkti i radhës do ju ndihmoj të mbani frigoriferin gjithmonë të pastër dhe të organizuar. Kutitë transparente ju ndihmojnë të shihni gjithçka me një herë, duke kursyer kohë dhe hapësirë, ideale për fruta, perime apo ushqime të vogla. Për një frigorifer të rregullt, higienik dhe estetik çdo ditë. Produkti i radhës është mënyra si të shtoni elegancë në çdo tavolinë. Ka një dizajn modern me vija elegante dhe kombinon stilin me funksionalitetin. Është perfekt për sallata të freskëta, fruta apo servirje të përditshme. Në vazhdim zgjodha këto gotat me dizajn asimetrik dhe modern, janë perfekte për koktejle, lëngje apo ujë. Kisha shumë kohë që desha të marr këtë setin. Elegant, praktik dhe perfekt për kuzhinën apo kantin tënd të kafes. Ju lejon të servirni shurupet tuaja të preferuara me lehtësi dhe pa rrëmujë. Ideale për ju që bëni bariste në shtëpi. Në vazhdim kemi këto cups për mëngjeset tona të shëndetshme, me kapak hermetik që ruan freskin dhe shijen e përbërësve. Vazhdojmë me këtë produkt për të ruajtur mjaltin. Perfekt për mëngjeset, për çaj ose ëmbëlsira. Është një detaj i vogël dhe i thjeshtë që mund të bëjë diferencën në kuzhinën tuaj. Kjo kuti e ripërdorshme dhe hermetike është perfekte për mish, fruta ose perime, duke shmangur rrjedhjet dhe duke ruajtur aromat, për të mbajtur ushqimin e freskët dhe hapësirën tuaj të rregullt çdo ditë. Ky altoparlant ofron tingull HD dhe ndriçim për atmosferë perfekte. Nuk prishet nga uji, ka ngjitës ventus, ideale për në dush, për udhëtime ose aktivitete në natyrë. Një tjetër organizues për ushqimin tuaj. Janë 8 copë brenda, ka 4 kuti dhe 4 kapak. Mund ta përdorni në shtëpi, ta merrni me vete në punë, në shkollë ose në udhëtime. Këto ishin të gjitha produktet që unë zgjodha dhe mos harroni që mund të përfitoni dhe ju duke përdorur kodin tim të Search Bar siç ju tregova ose duke shtypur linkun te bio këtu në Instagram.